gjashtë reformës drejtësi si sukses apo moment historik faktin e emrimit të antarëve të gjykatës kushtetuese. Ndërkohë që në vitin e gjashtë të reformës drejtësi, qytetarët do të konsideronin si sukses rezultatet në raport me dy objektivat madhore që kishte reforma në drejtësi. Efikasitetin e sistemit drejtësisë, eficiencën e sistemit drejtësisë dhe sigurisht dhe njën fund të kulturës së pandësh kushmëris në radhët e zyrtarëve të lartë. Për fatë keqë, edhe pse kemi hyrë në vitin e gjasht të zbatimit reformës në drejtësi, ka zero rezultate në raport me të dyja objektivat madhore që kishte reforma në drejtësi. Dhe unë jam i sigur që nëse vazhdoj me të njëti njësi matëse apo vlerësuse për arritje të reformës në drejtësi, edhe këtë jemi në vitin e 16 zbatimit reformës, do të vazhdojmë quajmë sukses që poplotsojmë gjukatat e apelit. Sepse si të shkonsideron apo mërnë konsiderat edhe raporti i progresit, në momenti që flasim, gjukatat e apelit ka një numër sa gjysma e gjyshtarëve që do duhet kishim. Dhe kjo ka sielë, të kundërtën asaj që prisin qytetarët, një drejtësi me cilësi dhe në kohë shpejt. Gjithashtu nuk mund të le pa përmendur faktin që unë nuk bie dakord që të anashkalohen prioritetet e procesit të integrimit në raport me reformën në drejtësi dhe të konsiderohen prioritet çështje që në fakt nuk kanë interes për procesin e integrimit, siç është fjala vjen zgjatja e afatit apo mandatit të 14 individve në komisionin e posacion të kualifikimit apo organet dhe vetingut. Nuk është prioritet, sepse nuk ka asin ngërqë kushtetues në ato drejtim. Kushtetuta ka dhenë zgjidhje dhe sigurisht nëse do të kthejemi në ko, do duat të kujtoj kolegëve të mazhorancës që ishin ata që në 2018-ën shkurtuan gjysë për gjysë stafin bështetës të organeve të vetingut. Aso e opozita ngriti zërin të kërkoj që organet e vetingut të ishin të pajisura me staf dhe burime njërzore të mjaftushme, të ishin të mbështetura me financa mjaftushme. Dhe kam këtu deklaratën e kreministrit që thot duke par, duke bërë. Dhe kërkesa organeve të vettingut aso për staf në bështetës dhe burime njërzore, nuk u morë në konsiderat, numri këshiltarve u përgjus mua, duke vështirësuar në këtë mënyrë dhe duke vonuar e curim procesin e integrimit. Dhe nuk ka në fakt element më të mirë për një, apo një alat më të mirë për një qeverisjet korruptuar, se sa një sistem drecije i destabilizuar, si qërë sistemi aktual i drecisë, në Shqipëri. Destabiliteti i sistemit të drejtësisë në vend në fakt ka sjell pasoja të rënda për vendin, për shkak se nga një problematik që ka ekzistuar gjithmonë, përsa i përket korrupsionit dhe krimit të organizuar, kemi kaluar nivelin që korrupsioni dhe krimi i organizuar ka kaluar nivelin e kapjes së shtetit. Prandaj dhe un gjykoj që puna e gjithve ne do duhet përqëndrohet tek prioritetet reale, tek pritshmërit që kanë qytetarët në raport me reformën në drejtësi dhe mbi gjitha tek ajo që ne presim nga drejtësia e re, lufta ndaj korrupsionit dhe lufta ndaj krimit të organizuar, duke nisur zonja kryetare për ta përfunduar tek lufta ndaj korrupsionit në radhët e zyrtarëve të lartë dhe sigurisht shkëputja e lidhjes mes politikës dhe krimit. Faleminderit. Falemderit, Zoti Bardi, fatkejsisht, Zoti Ambasador, Komisioni Ligjeve në Rëmbeju, diskutimin. Uh, Unë uh, duhet e a fjalën Zoti Gjek Markaj, raporti kishtë gjetje shumë përëndësishme për lirin e medjas, për një kohësishtë dhe për drejta dhe njëriu, të njëriutë.